Rama për veten, unë nuk zgjidhem, unë jam zgjidhja e vetme. Jemi rreth 6 muaj para zgjedhjeve lokale. Duket se kemi një konfigurim të qartë të opozitës me në krye Berishën, i cili deri më tani duket se poluan kartën e bashkimit të plot. Ai e ka pasur më të lehtë mirë kuptimin me Metën dhe çdo parti tjetër opozitare, parlamentare dhe jo parlamentare, por duket i vendosur me të tjetë e dikurshëm që janë në grupimin Basha të mos ketë asnjë shenjë afrimi. A e pengon kjo opozitën dhe sidomos vendimin që mund të japë gjykate apelit se kujt i takon logo dhe vula e PD-s? Po ta shohësh nga larg, skena politike shqiptare ngjan shumë e komplikuar. Ca parti andej, ca parti ktej. Lëvizje, deklarata, bashkime, ndarje, hipje, zbritje anash nga njëra anë dhe anash nga ana tjetër, akuza dhe akuza. Në fakt, gjithçka është mërësisht më e thjeshtë se kaq. Është e kotë që të vijnë në lojë disa sigla partish për gjykuar lëvizjet e tyre. Mjafton të thuhen emrat e përvetshëm të jo më shumë se 5-6 burrave për të kuptuar se bëhet fjalë për një marrëdhënie të ndryshueshme mes tyre. Ndarjet dhe ndekët, humnerat dhe skuterrat që ata numërojnë për njëri tjetrin nga llogaritë përkatëse, kanë të bëjnë vetëm me llogaritë e tyre të momentit. Askush, përfshi edhe publikun, edhe aktorët në lojë, nuk diskutojnë se cilat janë dallimet mes programeve, mes vizionit për atë që mund të bëjë një forcë ndryshe nga të tjerat. Edhe këto zgjedhje lokale do të trajtohen si zgjedhjet e përgjithshme dhe njerëzit do duhet të zgjedhin mes Ramës, Berishës dhe Metës. Asgjë më shumë. Të tjerët, përfshi dhe shumicën ndërmuese të kandidatëve bashkiak, me ndonjë përjashtim të mërësisht të rrallë, janë figurant në një lojë që nuk i njeh si aktor përballë aktorëve real. Kështu që për të qenë serioz në këtë histori, ja vlen të merret me humor qoftë lufta finale që shpall opozita për zgjedhjet lokale, qoftë lufta për të shmangur restaurimin e të keqes që pretendon majoranca. Dhe duke thjeshtuar këtë skemë, mund të thuhet se opozita do të jetë bashkuar në aksin Berisha-Meta dhe partitë tjera opozitare, ndoshta me përjashtim të PD-jus. Berisha do të caktoj kokur për kokur të gjithë kandidatët e tij, kurse Meta do të luajë në proporcional me sy nga zgjedhjet e ardhshme të përgjithshme të 2025-s. Njëri për të marrë qeverisjen e disa qendrave urbane, me përjashtim të Shkodrës ndoshta, nuk merr asnjë bashki të rëndësishme, kurse tjetri për të konsoliduar partinë rithemeluar dhe për të pasur një numër të mjaftueshëm këshilltarësh për të ndikuar në vendimarrjen e këshillave bashkiake. Aksi tjetër, Zoti Luli dhe pasardhësi i ish pasardhësit, Zoti Enkelejt, kanë shpresë që gjykata e apelit diku në fund të vjeshtës, pas muajsh të tëra heshtjesh, do të çojë bastin për vulën dhe siglën edhe një herë në shkallë të parë, për i vlerësim të provave dhe rigjykim të saj. Me vulë dhe iniciale në çep, ky çift me dy burra do të kërkojë të sigurohet që të nxjerr sa më shumë kandidat për kryetar bashkie, në mënyrë që të fundosin kandidatët e Berishës. Vetë Berisha me vulë të humbur do të gjejë edhe një herë shtreh tek liria e partisë Ilirit, që do ta marrë në shtëpinë e tij për të krijuar me gjas shtëpinë e Lirisë si aksion opozitar. Përballë tyre, Edi Rama, duke synuar çdo votë që ka me zgardhi të tij të vetmuar, do duhet të shpresojë jo që të fitojë vetë, por thjesht të rishohë se si rihumbasin rivalët e tij. Ndërsa opozita po tenton të dalë me kandidatë të përbashkët për të maksimalizuar votat, majoranca ka një tjetër problem, atë të zgjedhjeve të kandidatëve brenda saj. Deri më tani kemi një konfirmim siç është Erion Veliaj për Tiranën dhe një largim si Dritan Leli nga Flora. Rama do të jetë vetë dirigenti, duke shkuar në çdo bashki dhe i trajtuar lokalet si politike. Apo do jap hapësirë kandidatëve. Politika ka kohë që është bërë sheshi lojës së individëve. Në letër, primaret e doktorit afrojnë demokraci në thelbin e partisë, por në fakt ato janë vetëm make-up artificial në një trup tërësisht të dropitur. Kryesisht sepse koka e këtij trupi është autokrati origjinal i politikës, Berisha. Doktori dhe vota kanë një marrëdhënie të komplikuar me njëri tjetrin. Berisha e pranon votën vetëm kur ajo përputhet me vullnetin e tij, dhe vota është e ndershme vetëm kur ajo lexon vullnetin e Berishës. Rama është më i sinqertë. Si fituesi shumë thjesht, ai nuk ka nevojë për kozmetikën artificiale të doktorit për të mbuluar të vërtetën që e din të gjithë. Në PS, vullneti i tij është absolut, dhe se asnjë kandidat nuk do të kalojë në filtrin socialist jashtë shijeve personale të Ramës. Gjithashtu, qeveria është në një situatë jo komode përse i përket krizës energjetike, rritjes së çmimeve, akuzave për korrupsion dhe së fundmi edhe në deklarime të forta të ndërkombëtarëve që u shprehen kundër amnistisë fiskale. A do të pasqyrohen këto problematika edhe në rezultatin e zgjedhjeve lokale? Zgjedhjet do të mbahen në pranverë, atëherë kur dielli i majit do të ketë shkurtuar dhe më tej kujtesën e shkurtër të shqiptarëve për stresin e këtij dimri të rëndë që po vjen. Padyshim që kriza është e pranishme, padyshim që më të prekur nga varfëria janë më të varfrit, e po kështu janë ata që paguajnë koston më të rënd. Është e vërtetë se tri kriza dhe një pasnjëshmi kanë tronditur ekuilibrat makroekonomik në vend. Dhe në një rast të tillë, është e vështirë të projektohet se si do të ishte performanca e qeverisjes pa to. Në kushtet e jashtëzakonshme, kryeministri është i ndëshkuar të sugjerojë dhe të identifikojë edhe rrugë të pazakonshme për të siguruar të ardhurat, shpesh edhe në kufi të ligjit apo të moralit. U nis me tentativën për legalizimin e kanabisit, është folur për pasaportat e arta, amnistin apo edhe sekuestrimin e shtesave pa leje. Secila nga këto ide, një tentativë për gjetur para. Por nuk është ky thelbi i problemit.
Ca lek më shumë dhe ca më pak janë thjesht konvencione shumë të rëndësishme për jetën e përditshme, por ato shpejt bëhen statistik. E rëndësishme është të shihet humori i shoqërisë dhe valvulat e presionit nga ku mund të shpërthejë presioni pa kënaqësisë. Në 2018-ën, studentët nisën një protestë që u shumëfishua në mënyrë totalisht të papritur. Atëherë Rama ia doli që jo vetëm ta amortizonte atë, por edhe të sillej si krye protestues ndaj vetë protestës që synonte atë vetë. Riformatoi qeverinë dhe mori disa masa, të cilat funksionuan edhe për një arsye tjetër. Ishte në krah shumicën ndërmuese të logjikës së pedagogëve dhe drejtuesve të studentëve. 4 vjet më pas, po nuk të dimër nëse studentët dhe pedagogët do të vijnë në një front për Balti, atëherë ata mund të krijojnë atë masë kritike si një reaksion zinxhir që do të sillin pasoja të paparashikueshme për të gjithë. Madje nuk do të mund parashikohet edhe se sa do të funksionojë në një rast të tillë zjarrfiksi privat i protestave antiqeveritare që Rama ka fatin të ketë dhe quhet Sali Berisha. Rama do të tund sërish herë karrotën dhe herë Berishën për thënë gjithashtu një të vërtetë elementare që në Tiranë as kritikët dhe as njerëzit afër tij nuk kanë shumë qejf ta dëgjojnë edhe kur e thot vet kryeministri për veten. Unë nuk zgjidhem, unë jam zgjidhja e vetme. Rama vetëm pak orë para se të hynte në fuqi vendimi për rritjen e çmimit të energjisë u tërhoq. Kishte frikën e reagimit qytetar. Nga protestat e opozitës që do të kishin në duar kauzën e rritjes së çmimit, ishte një vendim për të ulur tempin e pakënaqësisë qytetare, apo një lojë fort që Rama të quhej i keq kur tha për rritjen e çmimit dhe i mirë që mendon për qytetarët. Kur u tha se do anuloj vendimin dhe çmimi i energjisë do mbesi pa ndryshuar. Për paradoks është krejt e kundërta. Rritja e çmimit të energjisë është një masë që do të godiste dhe do ta paguanin sërish qytetarët, konsumatorët. Ajo do të krijonte fatura të dhëmshme sociale dhe drama të panumërta për kategoritë më të varfra të shoqërisë. Mos rritja e çmimit, ruajtja e status quo është e njëjta gjë. Sërish paguajnë qytetarët, sepse Rama nuk ka asnjë shpellë ku ruan para të gatshme, që kur është në humor të mirë i shpërndan si plaku i vitit të ri dhuratat. Dhe kur është në humor të keq, i ha të gjitha karamelet vet. Zgjidhja është gjetkë, por në kushtet e Shqipërisë është e pamundur sepse nuk funksionon sistemi në përgjithësi. Energjia është mall dhe duhet trajtohet si e tillë, si mall çmimi i të cilit i nështrohet ofertës dhe kërkesës. Blerja shumë fish në tregun e jashtëm dhe shitja nën fish në tregun e brendshëm është marrësi. Shteti, nëse do të mundi, duhet të trajtonte atë me çmimin sa më real për konsumatorin dhe të bënte pagesë të diferencuar, duke kompensuar para së gjithash të varfrit dhe duke detyruar të paguajnë më shumë konsumatorët e luksit. Pjesa tjetër është vetëm retorik populiste, siç duket në gjykim të parë, por është njëkohësisht fjalëzim budallaq që të mirën apo të keqen tek tjetri e përthyen vetëm në mekanizmin vetjak të interesit. Dhe me që po vjen dimri 32 pas dhjetorit që rrëzoi komunistët qesharak të Shqipërisë, vlen të kujtohet se një nga marrëzitë e tyre ishte edhe zëvendësimi i logjikës ekonomike me ato politike. Sa kohë që vendimet i merrte politika, ekonomia herët avon do ta kmerrej, sepse edhe në vendet më të forta të botës, ekonomia është si kapriço gjimnazisteje. Mjafton shumë pak për të ndryshuar humorin e saj, dhe pastaj, pritja e gjëmës është vetë formalitet.